Pazaret e mirëfillta për jetën. Ku shpaguan mijëra euro merr mjekim, ndërsa qytetarët e varfër të prekur nga kanceri nuk përfillen në Spitalin Shtetëror të Onkologjikut në QSUT. Përgjimet e mjekëve, shefave të këtij spitali dhe stafi tjetër mjekësor kanë nxjerrë në pa mega skandalin që tregon qartë pazaret për para për të mbushur xhepat e jakave të bardha. Ishin denoncimet e qytetarëve që zbuluan skemën kriminale të Spitalit Shtetëror. Mjekët Edmond Gashi dhe kolegët e ti i kryenin operacionet në klinikën e tyre private Megis në Astir dhe jo në shtet. Një operacion kushton 3.000 euro, por nëse të linte takim, Emiliano Lela me detyrë koordinator pran onkologjikut mund të përfitoje një ulje prej 300 euro. Jo vetëm operacionet, por në këtë klinik, mjekët dërgonin pacientët në gramat e fundit të jetës edhe për kimioterapi. Jo vetëm kaq, në spitalin onkologjik mungonin edhe ilaçet e kimioterapisë. Si pas dosjes hetimore, janë siguruar prova që tregojnë se punojnësit e këtij pavioni, pasi merrnin kurat e plota për pacientët e regjistruar të siguruara nga shteti, nuk i jepnin pacientëve mjekimin e plot, por një pjesë e kurës nxirrin në shitje jashtë spitalit në dy farmaci në Tiranë. Një medikament për kimion është shumë i kushtueshëm dhe flakoni varion nga 250 deri në 1500 euro. Përveç rastit kur medikamenti për kimio nxirrej dhe tregtoi jashtë ambienteve spitalore, ka raste të tjera kur brenda spitalit, ilaçi që ishte regjistruar për një pacient që kishte radhën, i jepej një tjetri, familjarët e të cilit kishin paguar më shumë për ta përfituar jashtë radhe. Një tjetër skandal janë përgjimet e një pacienti që komunikon me një person të identifikuar si Silvana që punon në këtë spital. Kjo e fundit i thotë që nuk ka radhë, por mjekët e bëjnë qëllimisht për t'i operuar në privat. Silvana nuk është pjesë e 7 personave të vendosur nën hetim. Madje ajo sugjeron vetëm doktor Edmond Gashin për operacione të tilla. Jo vetëm kaq, por pazaret me jetën e pacientëve bëhen edhe për pushime ekzotike. Në mesazhe janë gjetur dhe biseda ku mjekët diskutojnë për pushime në Maldive duke i siguruar lekët me vetëm 5 operacione. Ky është një nga skandalet më të mëdha të zbuluar ndonjëherë ku përgjimet nxjerrin pas sjelljen kriminale të mjekëve në Spitalin Shtetëror.